Imber, ndoqën pak edhe nga inserti i shkurt një prezantim diagonal, si emrin e të kemi dëgjuar, sepse sa herë Laila ka folur për shtëpinë e modës, po ka folur edhe më tepër për gjyshin që ai ka ngritur, që është kujdesur për familjen mbretërore e këto. Ti ke qenë i vogël atëherë në të gjitha këto, po që besoj ke ndenjur afër babait. Më afër kam përjetuar dhe kam parë lloj-lloj njerëzish të elitës atëhershme që vinin në shtëpinë tonë. Sepse babai ka pas punishe në shtëpi punonte, ka pas një vend të posaçëm dhe në atë kohë vinin këto familjet që më kanë lënë mua mbres, janë familjet Kristidhi. Që ka pasi ka qenë një familje vërtet intelektuale dhe kohës, doktor Kristidhi ka qenë doktor Sysh, familja e doktor Zymës, që edhe ajo ka qenë një grua vërtet shumë e bukur, familja e doktor Kërçikut, doktor Ndroqit, Glozhenit, sigurisht edhe gjithë ambasadat që ishin në Shqipëri, këto bëhet fjalë për para çlirimit dhe mbas çlirimit u të kur një qik kjo, kështu, po prapë duheshe ajo mos moda, po duheshe në veshje, sepse ambasadat e huaja kryonjin dhe kishin gjithmonë evente që festonjin dhe duhet meshin pjesë dhe gratë e u thejë se stonë dhe ato i visheshin, pa tjetër, e këto visheshin tamam me kohën. Ishte... Pra në ato nivele, në ato rangje që mund të flasin që visheshin dhe ndishnin modën. Pa diskutim fare, sepse duhet mos ishin dy njësoj, shiko aty, kam, këto janë, ajo është në naime, në vitet 23, është ajo halla ime, Nusja Gjajajt, është njerëzit e mi, dhe më thënë, gjiron në bulevard, vitë 1923, dhe më shiko që farveshje, të gjitha këto të sirizuara nga babai, dy njësoj nuk janë, janë veshje që edhe sot mund t'i veshish pa... Po t'i kthesh, më dhënë, duke më bukur. Me gjitha të, edhe pse ishe në këto ambjente, afër babaj, të më dhënë, afër modës, familjeve të mdhaja e këto, ti nuk e ndoqe këtë rrugë? Unë nuk e ndoqa, por unë kisha prirje tjetër. Unë me qenë sidomos që u kufizu moda, unë kisha prirje më shumë teknike, kisha... Dhe ke elektronika. Elektronika. Dhe, mirë po, babajnë e ndimoja në aksesorët që kishtë aji për të bërë, për shumë, një gjoks pa tiranta, unë i bënja ato telat, mbajset, i kryonja, do më thëmë, i kryonja lullet, që i vinte si, që i bënja ato me skeletet, lullet e dekorimet i bënte për këto... Për veshjet, për një të gjërë. Në në këtë dërëm, biles njëherë doli moda e pliseve, unë bëra një pajisje që i bënja fundet me plise që në të vite, dhe më thënë me një pajisje që lecon të shumë punën e dorës, dhe më thënë të thuaj si një mini makineri, që i bënja fundet me plise, dhe këtë unë nuk e të shëgova do të. Dhe më dhëndë, këtë artin e babajt nuk e të shëgohë do të. Baban e shëqëruan... Ti ishe kryues, po ishe mbështetja teknike, po dhe një. Teknike, po. Baban e shëqëruan, motra ime, si roba qepse punoj deri në fund tjetës të me te, gruaja ime, edhe vllajim. Vllajim mori rrugën e burrave, se babaj bonde vetëm për gratë. Për gratë, që thamë. Kurse unë u shkuputa totalisht nga kjo. Ndoqe studimet në atë kohë? Unë isha laborant në universitet për 30 vjetë. Laborant në elektronikë. Më thënë, për kohën kam qenë i ajornu me teknikën, jam edhe sot nuk shkuputem. Nuk shkuputesh. Nuk shkuputem, po. Jam... nga pionerët e partë të radios në Shqipëri që në vitet 50, dhe
televizionin. E unë dhjedhe që ke bërë tani krimet të tuat në atë ko, përveç kësaj pajisjes, po themi, ndimuese për babajnë. Po, do më thënë nga nevojat, ose nga dëshirat, nga pamunësit tjera që ishin, unë ka montu televizorin në vitinimin 1966. E ke montuar? E kam montuar, dhe më e kam kryuar, e kam montuar pjesë-pjesë. Ke bashkuar pjesë-pjesë? E kam qëndër 66. S'kishe televizor? Po, s'kishe televizor, po. Po, që pjesë është morë, dita një si e... Bërë copa-copa, dhe më e kryove kështë. Përveç ekranit, zdo element tjetër në televizor, të pare të pakten, ato, ishin po ato lambat e radios, po ato... rezistensat e lambës të radios, pa të kondensatorët e radiove, dhe më thëmë, vetëm ekrani që ndryshonte, kurse elementat elektronike ishin pothuajse po ato. Disa që nuk ishin, u mundova t'i krijoj, dhe më thëmë, për atë kohë, unë realizova i diçka që nuk isha ku ta gjej. Pra, i vje vetë në ndim, vetës, familjes... Pa diskutim, shoqërisë, për shoqërinë, dhe më thënë, unë kam punu me mirëmbajtje ose me riparim televizorash që në vitet 60, me shoqërinë, me... Për të ngritë televizori, kam dimu dhe tjerë që kanë punu, kanë dash me bërë televizor dhe me ata kanë punu. Në qëfar moshë u martove? 25 vjeqë. I ri apo i vjetër? Po, për atë kohë ishë ndosha i vjetër, po... Kërë me ndonë, sot bërë i ri. Ke që një ri, kërë me ndonë. 25. Pasaj, kur u bërë baba? Në qëfar moshë? 27 vjeqë. Shumë i ri, për qënë baba, pasaj shumë i ri. Në mëmë po, e ndje vetën këshu person familjar që dohet kujdesesh e i përshirë? Pa diskutim, ishte, duheshe në të gjithë drejtime, duhet të punoje dhe të kryoje kushtet minimale e fëmive që kërkojshin atere. Jo plajin, jo veshjet, se filloj kërkojët, dhe këtu filloj të kërkojën në veshjet i qikë të që mungojnë të gjitha, dhe ato ju munduar të ja plosoj me gjitha. Besoj, ju a thonë të gjithë, kam idejnë që lajlat në gjanë shumë. Po, sigurisht, pa shumë thonë. Si paraqitje, po edhe në mënyrën e të folurit e këto, është në një marrëdhënie pak më speciale, babait me vajzën? Po, sigurisht, kushtet, gjitha jo, ne kemi qenë gjithë më në pranë, kemi diskutuar për gjitha hapat e jetës të dy palve. Lala është një tip që nuk mbaron, do më thënë, së kërkuari, kërkon duke i ngellë si duket në genë ajo afsia e babajt, e gjyshit vetë, do më thënë, kërkon dhe ka rinjallur, vërtet e ka rinjallur me punën e saj këmgullse, bashkëpunim me Fjordin, të ngrenë prapë emrin e gjyshit që nuk e bërë do të unë në të ndisha, se po të kishe qenë ndryshe, ndosha dhe unë me të do isha. Po të kishe ndjekur atë rrugë. Po, dhe unë të do isha. Me gjitha të sot, 85 vjeç, ti duke që nuk e ke ndjekur, por gjurëmët, dhe më nike, gjurëmët i ke, dhe më dhe në paraqitjen të ndë në... Unë kam fatin e madhë, që Fjordi me Lallën dhe me një shok tjetër, bashkëpunojnë, sidomos Fjordi me këtë teknologjine ere që ka punon jërë zagonisht, do më thëmë, kur them pa pushim, ndoshta ka harruar edhe jetën e ti rinore, po i është përkushtuar... Po kujtoj e në qikti? A i thua ti që kur kam qënë sa ty unë, isha martuar edhe... Po, mirë po... Së të gjojnë ku prezëri, sigurisht. Së të gjojnë ta, kanë mundin e tyre, sidomos ta kur shkollojnë edhe jashtë, bëjnë edhe si më të mënë, shur kam i denë. Po, Dani, më trego pak sekretin tënë që
t'jesh në formë, në cili është kujdesi yt për trupin dhe për gjithçka? Unë nuk bëj gjimnastik siç mund bëjnë në palestra, në kështu, por unë jam vital çdo moment. Unë po thuaj se shumë pak ulem, lëviz gjithë ditën. Po ku shko? Në punë shtëpi apo del? Punë shtëpi, jo. Punë kështu, domthonë, si thosh, kemi shtëpi të madhe, mirë mbajtje në shtëpi. E, i vjen vërdall, në këtë kuptim e kishë. Me fjordin të diskutu dhe zekse, dhe këto kanë shumë gjëra që... Ka nevojë për mendime, për zgjidhje që mund t'ia japësh ti. Po, jo vetëm mendime, po edhe kështu ndihmë teknike që mund të kenë për këto, dhe unë do më dhe jam i azhërnu, më mirë më pëlqen të merre me këtë punë, se ta të rri. Po të rrish të dhe të shiosh pak. Të rrish të të qetësohesh. Lëviz, hiki, edhe me makinë, lëviz edhe me avion, edhe hiki gjithëm. Uthton. Uthtoj. Po shijon në mënyrë aktive, po themi. Uthtoj, po uthtoj. Të pëlqen udhëtimet në përmale, natyrë, këto, apo? Jo, jo, në për resorte, në për këto. Sa mirë. Po, qëma, qëma. Në pop tani, për këtë veshjen sot, e mendove në mënyrë veçantë? Ja. Që do t'ishe në emision? Ja, është i mendova zgjodhën në garderobën time, po vesh këta të ashtë. Po ka rëndësi prezenca e një burri në ekran? Unë nuk i ve rëndësin e duhur, vërtet, nuk i ve rëndësin e duhur, se thash, rrisë sportiv. Këshu kam më kollaj për të ndemë. Qëfar vlerëson më shumë, për shumë tek paraqitja e një burri? Kuj duhet i kushtoj më te për rëndësi? Do të që të ketë gjaketën, kolare, të ketë butonat, të ketë unazat, të ketë që unë nuk i përdojë shumë. Unazën e paske, unazën. Sahatin, të ketë, dhe më dhënë, se sahatit të shi ka humbë ajo nocione që i mbajshe për të parë kohën, të shi mbajet për aksesor, se ke kohën e ke, dhe më në telefon e ke në shumë drejtime. Po, të kështë me thënë, edhe mbi gjitha është pasërtia. Është pasërtia, unë nuk pëlqen mjekra. Se e vura re dhe do të pysja, do në të këj breziri që tani është shumë në modë. Shumë, edhe unë nuk e di, nuk e përkra, nuk e preferoj fare. Do më thënë, si pasërtia nuk ka. Mirë, ato të pasër janë, po kuptimin. Jo, pasërtia, do më thënë, që në duke, nuk... Për shumë, unë nuk do lejonja kur, dhe më dhënë, me ligjë, guzhinjerit ishe me mjekër. Me ligjë do të apërë. Me ligjë, pa. Nuk do të lejoja, do shate mjekun që të vitë të vizitoj, do të ishe mirë, të ishte... Lije për këtë figurën klasike të burë, do në që duhet qohë qdo më gjezë dhe të ruhet të kujdeset. Pra kujdesi ytë, edhe në të përdiqme, në tonë dhe ti je nga ata bura që kujdesën deri në këto detaje. Në këto detaje. O pra ndaje në këtë gjëndje, dhe më dhe në këtë fizikë ka ishtë mirë. Kërë konceptoj vërgjimësin e jetës, dhe sa tjetë. Të falenderoj për këtë intervjistë, që t'i gja sot në studio, dhe të presim që do kemi temat të tjera e këshu të gjitha këto. Falenderit edhe ju me që në ndoqët, ju presim nesër, shëpremte, po vjen fundjava, mirë pafshim. Falenderit që në ndoqët.